Këtë javë në Dëshmi do të ndalemi në pamje, fjalime e fakte të rralla që i përkasin luftës së Dytë Botërore me rastin e 75 vjetorit të saj. Përqark Europës, Afrikës, Veriut dhe Paqësorit, thuajse 45 milionë vetë humbën jetën, edhe pse besohet se numri viktimave mund të jetë edhe më i lartë, në thuajse 60 milionë për 6 vjet që zgjati lufta, 6 vite brutalitet njerëzor ndoshta më të përgjakshme në histori. Konflikti nisi më herët se 19 shkurti, kur është dita e parë e luftës së Dytë Botërore. Gjithçka nisi të premte në 1 shtatorit të vitit 1939, kur nazistët gjerman sulmuan Polonin. Ndiqni Dëshmi. Adolf Hitleri u betua më 2 shkurt të vitit 1933 si kancelari i Gjermanisë. Krenar qëndronte përpara trupave ushtarake, që nderuan me një paradë madhështore, teksa ai i përshëndet. Përgjatë viteve të para të tij në krye të shtetit, Hitleri i pati të rralla takimet me liderët botror, por më 19 shtator 1938, ai priti në vilën e tij në Berghof, kryeministrin britanik Neville Chamberlain, me nderime shtetërore. They walked up the steps for the frank and friendly talk, two men carrying between them the fate of 20 million. Chamberlain nuk ishte i ftuar Hitlerit, por ai kishte udhëtuar në Gjermani për të marrë pjesë në konferencën e Miniut të 4 fuqive për krizën çeke, dhe bashkë me të në takim do të ishte kryeministri italian Benito Mussolini dhe Hermann Göring, politikan gjerman dhe lider ushtarak, një nga figurat më të fuqishme të partisë naziste, që drejtoi Gjermaninë nga viti 1933 deri në vitin 1945. The actual signing of the agreement which meant peace for Europe. The decisions arrived at in Munich concerning Czechoslovakia were placed immediately before the government. This morning, I had another talk. Sot në mëngjes pata një bisedë tjetër me kancelarin gjerman, Herr Hitler, dhe këtu kam një letër që mban emrin e tij dhe emrin tim në fund. His name upon it as well as mine. Some of you perhaps have already heard what it contains. Disa nga ju ndoshta e din apo e kanë dëgjuar se çfarë përmban ajo, por unë do doja t'ua lexoja vetë. Ne, fyereri gjerman dhe kryeministri britanik, kemi patur një takim më herët sot dhe ram dakord të njohim e vlerësojmë marrëdhëniet anglo-gjermane si të një rëndësie të jashtëzakonshme për dy vendet tona dhe për Europën. Marrëveshja është firmosur mbrëm, dhe pika detare e firmosur është thjesht simboli i dëshirës së dy njerëzve që kurrë nuk do të shkojnë në luftë kundër njëri tjetrit. Never to go to war with one another again. We are resolved that the method of consultation. Jemi dakordsuar që metoda e konsultimeve të jetë një metodë e adoptuar me shumë çështje të tjera që mund të shqetësojnë dy vendet, dhe jemi të vendosur që të vazhdojmë përpjekjet për të eliminuar çdo burim diferencash e ndryshimesh dhe të kontribuojmë bashkarisht për të siguruar paqen në Europë. Of a German army on the march echoes in Europe. Where that march may end, no man can foretell, least of all the man who gave the order. But here before our eyes unfolds the drama of a nation dying. Hitler's troops enter Moravia. At Munich, the Führer gave his word that he wanted no more land in Europe. These pictures show you what his word is worth. Por pak muaj do të kalonin dhe ushtria gjermane do të hynte në Moravia, një rajon i vogël e historik në lindje të Republikës Çeke. 10 tanke e qendra ushtar gjerman hynë në qytet, teksa banorët i shohin me kurreshtje, pa e ditur se çfarë po ndodh. Had it not been for the
Avionët ushtarak gjerman nisën të bombardojnë nga ajri, ndërsa Varshava u ndez në flak, që në ditët e para u shënuan 10 viktima. Këto janë pamje të filmuara në përqytet, kur kryeqyteti polak Varshava u dorëzua me 27 shtator, pas 4 javësh bombardime intensive, më shumë se 60.000 ushtar polak kishin mbetur të vrarë, përpos tyre edhe 25.000 civil. The fields of corn were made by God to feed his children. The senseless jackboot of a German tramples it into the ground. The swaying stalks conceal an army of murderers awaiting the chance to kill. How many years will it take the world to put this right? How many years will pass before we can make good the years of waste? Dy vita më pas ushtria gjermane kishte ditë, nga prilli deri në nëntor.
Në Singapur, pika e parë që u bombardua ishte pallati i sultanit dhe hoteli Raffles, indoneze, që i kushtoi jetën 38.000 ushtarëve. In the landing craft, marines and equipment, this operation was carried out as a complete surprise, opening up with a bombardment. Like nearly all naval actions, it all looks a bit vague and distant, but there's nothing vague where those shells are landing. The Marines go ashore to overcome what remains of resistance, to turn out the Japanese from the island they conquered so recently. This was a Japanese camp. It has now become a stronghold of American Marines from which they can clear the islands completely. The stars and stripes go up in place of the rising sun. That's cause for congratulations. Stalingradi në Rusi nuk mund t'i shpëtonte hartës së luftimeve. Kjo betejë mbahet mend në histori, si vendi ku trupat sovjetike mposhtën pas 6 muajsh betejë forcat naziste, nga gushti i 42-shit deri në shkurt të 43-shit. E fshatrat që i shpëtuan bombardimeve. Në qershor të vitit 1944, në pamje shfaqen ushtarët gjerman, teksa largohen nga Roma, ndërsa banorët përshëndesin e rasin mbërritjen e trupave aleate. There could have been few more joyous events in the long history of the ancient city. With ecstatic fervor, the people acclaimed the liberators. Rome is the first great capital to be freed. Papa Piosi XII mbajti një mesh nga balkoni i Vatikanit, u bënte thirrje për paqe, ndërsa sheshi ishte mbushur plot, pavarësisht situatës së luftës. The promise that they would be addressed by His Holiness the Pope, nearly 500,000 people crowded into the great square. Pius XII said to them, "Thanks be to God, Rome has been spared the horrors of war by both belligerents."